Prej pa kohësh kishin bler një magazin shtetërore vetëm 20 minuta larg qendrës së Tiranës, por e kthyen në shtëpi bari. Madje aktivitetin e palishëm e zhvilluan mbi katin që ende ishte në përdorim të kadastrës së Tiranës. Burimet kanë bërë të ditur se ka qenë drejtori i Agjencisë Shtetërore të Kadastrës ASHK-s, që ka ngritur dyshime duke denoncuar ngjarjen. Menjëherë mëngjesin e sejntes, në zonë bërriton efektivët duke konstatuar laboratorin me 105 bim cannabis sativa të kultivuara në vazo. Madje në të ishin lambat për nxehtësi dhe asprim, kushte optimale për të rritur bimët. Tre pronarët e objektit të identifikuar nga policia si shtetasi me iniciale AC, KK dhe VS janë ndaluar. Të shoqëruar janë edhe 7 gra që dyshohet se ishin punësuar për rritjen e tyre. Hetimet po zhvillohen edhe për mënyrën e furnizimit me energji elektrike, ku laboratorë të tillë kërkojnë konsum të lartë. Në verifikim janë edhe dokumentet e privatizimit të objektit, që dikur ishte shtetror dhe që ndodhet në një zonë të populluar, shumë pranë tregut ushqimor. Ky është rasti i parë kur në një zonë kaq të banuar zbulohet shtëpi bari në kryeqytet.